ele deve ter. Të dashura gra, zonja të nderuara dhe shoqet të respektuara, ne organizojmë këtë takim se po na dalin kalamajt jashtë duarve. Dhe për të gjithë fajet e fëmijëve, ne prindrit, sidomos ne nënat jemi shkaktare. A e meni vesh ju, se po vazhdoj puna këshu, kalamajt na ikëm përlesh. Më fali për krahasimin, por e vërteta është, lesh e çfar leshi se, ka qurrin fare. Mos qeshni, është për të qarë. Fëmijët nuk mësojnë, fëmijët nuk na dëgjojnë, fëmijët luajnë loto, fëmijët mbajnë thika në përgjepa, mbajnë edhe arë, fëmijët flasin fjalë të pista. Mos më shikoni ashtu si të çuditura. Le të dali një shoqe këtu e të thot që unë gënjej. E shikoni pra. Si ka mundësi pra, se ne fëmijët me burra tani kemi zënë, edhe jo me të botës. Flisni, flisni pra. Ka në një grua këtu që se ka zënë fëmijë me burrin e vetë? E shikoni? Asnjë. Kjo ndodh se femra shqiptare është më e ndershmja në botë. Jo. Ju lutem. Kjo s'është për të qeshur. Është për duartrokitje. Ju lumt. Për t'i kthyer fëmijët në rrugë të mbar, unë në cilësinë e kryetares së shoqatës, kujdes fëmijët, propozoj. 1. Hiqni internetin nëpër shtëpi, që fëmijët të mësojnë në shkollë. E jo të shohin cica të mëdhaja e bel të holë. Dë, që fëmijët të na dëgjojnë, mos i lëni të ecë në rrugë me kufje në vesh. Mishë bëhen shurdh, por han edhe në ndonjë rrot në mbrapa. Qeshni ju qeshni, por po e handen brapa, zbëhin më përpara. 3. Që fëmija të mos luaj loto, mirë një shtëpi me qera, me do një vënd ku nuk ka loto. Po hajde i gjeje se gjvanse. Loto kanë dhe çobanët në mal. Loto nuk ka vetëm në VC. Atë here mbajni sa më gjatë aty. 4. Fëmijë mbaj thika në përxhepa. Mbaj në armë. Gjoa janë lodra dhe i blejnë të tre guçan. Po hajde gjej se kush është pistolet lodër dhe kush s'është lodër. Të mos u blejmë se burrat ç'është e vërteta i kemi bo që u blejmë fëmijëve revole. Dhe e fundit, fëmijët flasin fjalë të pista. Për këtë kam vetëm një këshill. Mos i lini të shohim parlament. Qetësi. Po,
Nës të pi kur shojmë parlament, mbyllim veshët me pambuk, sa po heqim pambukun, do dëgjojmë, o hajdut, o maskara, o homo, bile, bile, edhe bile.